Dy ditë pas atentatit me armëzjarri që u bë në Pensilvani, gjatë një tubimi elektoral, ish presidenti Donald Trump u shfaq i shëndetshëm dhe i motivuar në konventën e Partisë Republikane. Trump, i cili garon për një mandat të dytë presidencial, kishte të fashuar veshin e djathtë, ku dhe u qëllua nga 20 vjeçari Thomas Matthew Crooks, por kjo nuk e pengoi të shfaqte vetbesim për të çuar deri në fund garën. Për më tepër në konventën e Republikanëve, ai prezantoi ortakun e tij të ngushtë në zgjedhjet presidenciale, e ndoshta më vonë edhe në qeverisje, kandidatin për zëvendës president nga radhët e Republikanëve, James David Vance. Përzgjedhja 39-vjeçari si kandidat për zëvendës president u pasi një lëvizje strategjike për garën e Trump, pasi Vance gëzon shumë popularitet në bazën e Republikanëve. Në postin e nën presidentit, JD do të vazhdoj të luftoj për kushtetutën tonë, do të mbështes trupat tanë dhe do të bëj gjithçka që mundet për të më ndihmuar që ta bëjmë Amerikën madhështore sërish. Sidoqoftë, kjo përzgjedhje shkaktoi edhe habi. Më parë Vance shuaj si një ndër kritikët më të ashpër për të Trump, duke e quajtur këtë të fundit të dëmshëm dhe cinik. Pavarësisht retorikës së ashpër, Vance, babai i tre vajzave, ndryshoi shpejt qendrim ndaj Republikanit Trump, duke u kthyer në një mbështetës i tij në vijën e parë të frontit. 39-vjeçari është një veteran i korpusit të Marinës, autor dhe ish kapitalist sipërmarrës nga Ohio. Ai ka përfaqësuar shtetin në Senatin e SBA-s. Diplomuar në Yale Law School, ai u bë i njohur në SBA në vitin 2016 me botimin e kujtimeve të tij Hillbilly Elegy, një rrëfim i fëmijërisë së tij dhe vështirësive të klasës punëtore të bardhë në rajonin e Apalacheve. Libri gjithashtu u përshtatë një film në vitin 2020.